E policët e Kosovës i kanë përsëritur kërkesat e tyre tek ministri i punëve të brendshme Gjelale Sveqa gjatë takimit të dieshëm ku prezent ishte edhe drejtori i përgjithshëm i policisë Gazmend Hoxha. E tani, për të kuptuar edhe një herë se çka u diskutua gjatë ditës së dieshme, me ne në studio është zotëri Imer Zeqiri nga Sindikata e Policisë së Kosovës. Përshëndetje zotë Zeqiri, mirë se erdhët. Përshëndetje juve, faleminderit shumë. Gratë që kemi në studio, edhe na informoni çka u diskutua dje në takim. E dimë që sa kohë keni pasur 14 kërkesa për policinë ton, dje umbajt u zhvillua ky takim mes ministrit pra Sveqa, ishte edhe drejtori i policisë Gazmend Hoxha, çka u diskutua dhe a kemi ndonjë përparim ndaj kërkesave tuaja? Po, në realitet po, umbajt takimi ashtu dhe i planifikuar që ka qenë mbas takimit para prak që ishte në muajin dhjetor, dhe po, vërtet u diskutuan të gjitha kërkesat e policisë, u diskutuan të gjitha kushtet e policisë. Fillimisht, zoti Sveqla na tregoi apo na informoi për disa investime kapitale, si që janë investime në objekte, në pajisje policore, pajisje logistike, e të gjitha ato, më një fjalë të themi, ato mjeta apo ato pajisje që policisë Kosovës i nevojiten për t'i kryer detyrat zyrtare, si mas autorizimeve të tyre, si që është mbrojtja e vendit, qëtësisë publike, si dhe integriteti i vendit. Definitivisht, ne u pajtuam se vërtet ka pas investime në këtë pjesë të infrastrukturës, gjithë që jo edhe asë që knaqshme në sëndalim e në infrastrukturën e objekteve mirë, po disa projekte të cilat janë në fazën e tenderimit apo në fazën e shqyrtimit nga organi shqyrtur i prokurimit, këtu patëm vrejtje të dy palit se procedurat e prokurimit janë aqë gjatë, po zvarriten shumë, dhe kur jemi të policia Kosovës ishte kërkesë edhe junia sindikatës që këtu procedurat e prokurimit ose të shkurtohen, ose të shkohet me projekte, si që po i qojnë ta një burimore, pse jo edhe ajo, kur është e nevojshme për disa pajisje, qofshen ato pajisje logistike, qofshen ato pajisje, qoft ajo uniforma, po qka do qoft, sepse kemi ngecë këtu me disa projekte pikrisht për shka këtë zvarritjes në organin shqirtues të prokurimit. Mirë po, në realitet të diskutuan edhe kërkesat e tjera, si kërkes që ka qenë gjdo herë me shumë prioritet për policinë e Kosovës e që ka qenë kërkes e vazhduash me sindikatës është ligji për pensionim moshën 55 vjeqare, që ende nuk pëndodhë, një ligji cili është i draftuar, ka më shumë se 10 vite, po them që nga atëherë kur FSK-ja e ka zbatuar këtë legjë, dhe kërkesë e sindikatës është që këj legjë të jetë identikin gjajshëm me atët të FSK-s. Jo me ndonë një modifikim, apo me ndonë një ndryshim tjetër, sepse do tjetë i papranushëm. Dhe pse këj legjë është shumë me prioritet të ndodhën policinë e Kosovës, fillim e shtë a themi se mosha mesatare e policisë ka rritë moshën 27 vjeqare, dhe më hanë jemi në bajagin në një moshë të shtyrë dhe si dhe pas përfundimit e karierës moshën 65 vjeqare, policit del me 100 euro penzion që definitivisht është shumë e papranueshme. Pra ndaj, kjo ishte njëra ndër prioritetet. Mijën nga Ministri Sveqla morën përgjigje se edhe është u punu në këtë drejtë, në realitet është u këpunuar Ministria e Punës dhe Mirëqenjes Sociale, gjithë që nuk ne e dhanë modalitetin, ne e kërku modalitetin, në cili do tjetë modaliteti, sepse gjithë ndryshim ose gjithë shka më pak, se ashtu si që ka FSK-ja, edhe për neve se sindikatë për policinë e Kosovës do tjeti papramush. Në këtë rasa, pritë të realizohet ndo njëra, në mos të jemi 14 kërkesat, po të fillohet me një, me dy, a pritë të kemi realizim të tëra? Në realitet, se dashta me thanë edhe rrëth punës së sigurimit shëndetësor dhe jetësor, u diskutua dhe kjo qështje, për këtë qështje na u tha se është duke u punuar ligji për sigurimit shëndetësor në nivel vendi për të gjithë të punësuarit në sektorin publik, gjithë që po shpresojmë se një kohë shumë optimale këj legjë do të delë qoftë në diskutim publik. Pra në këtë legjë do përfshihet edhe policia e Kosovës? Po, gjithsesi do përfshihet policia e Kosovës dhe është një legjë që është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse deri me tani me jemi gati 25 vite mbas luftës dhe vetëm një polici, jo vetëm në rajon, po edhe me gjerë, apo ndështë edhe në botë, jemi pas sigurim shëndetësor, jetësor, që ne kemi kërkuar vazhdimisht këtë. Për këtë mora një informacion nga mediat, që veç ka dalë këj ligj në diskutim publik, gjithë që ne dje nuk e patëm këtë informacion, por shihet se ka lëvizje rreth ligjit
për sigurime shëndetësore, gjë që është edhe kjo është mjaft pozitive. E po për shtesat e rrezikshmërisë apo diskutuan edhe këto? Po, është diskutuar edhe për shtesat e rrezikshmërisë, pikërisht këtu është diskutuar apo është biseduar rreth akt gjykimit të gjykatës kushtetuese, i cili para një muaje më shumë doli me disa rekomandime apo me disa propozime se si të vlerësuara si të kundërligjshme, dhe këtu na jemi në atë pozicionin me tri kërkesa që i kemi pas, ka qenë zbritja e pagës aty ku është godit edhe policia Kosovës një pjesë e tyre, nuk do të ndodhë si mas akt gjykimit të gjykatës kushtetuese, mandej është zbritja përvojës punës nga 0.5 në 0.25, si që pat ndodhë me ligjin e pagave, e që edhe këtë akt gjykimi kushtetueses e ka vlerësuar si të kundërligjshëm, si dhe në një paragraf ku thuhet një e drejtë e fituar nuk duhet të anulohet, e si të drejtë e fituar ne kemi pas pikrisht shtesën për rrezikshmëri në policinë e Kosovës për pjesën e uniformuar, si dhe shtesat veçanta për pjesën e stafit civil që tani më me hyrjen në fuqi të ligjit për zyrtarët publik, ata më janë pjesë e policisë, pavarësisht që nuk kanë autorizime policore, e që e kanë gëzuar këtë drejt para implementimit të ligjit, dhe po shpresojmë se këtë, na e tha edhe ministri se aktvendimet e gjykatave do të përfilen, prandaj janë këto që do të regulohen. Mirë, po duhet të them edhe një detaj tjetër, se nga menaxhmenti policor, konkretisht nga drejtori i policisë Kosovës, ka shkuar një kërkes për staf deficitar në policinë e Kosovës, ishte pyetje jonja sindikatës drejtuar ministrës se qka është bërë ma atë kërkes, dhe ministrën në njoftoj se rrëth kësaj kërkese është formuar një komision qeveritari cili është duke punuar dhe duke vlerësuar atë kërkes, e këtu pikrisht si staf deficitar kanë hyrë edhe njësit speciale, edhe disa njësia apo disa ekspert që i kemi brenda për brenda policisë, po shpresojmë se këj komision do të vlerësoj drejt dhe do të aprovoj kërkesen e menaxhmentit policor për këtë, për atë qëfar është bërë kërkesa, dhe vërtet nëse kjo aprovohet, nëse këj komision qeveritar vlerëson pozitivisht, do të kemi një përmirësime, këtu përmirësime do të bëhet me ngritjen e koeficientit. E qartë, në këtë rast edhe vetë drejtori policisë Gazmend Hoxha kishte potencuar në komision që vetëm gjatë vitit të kaluar 77 policë janë dorëhequr. A është në trend edhe rritja e dorëheqjes së policëve të Kosovës? Në realitet, se do shta mi përmene dhe një kërkesë, po nuk është problem. Pa ti të këthejme, vetëm unë dorëhequr. Ashtë, po them, si indikacion e liberalizimit vizave, nëse flasim. Është një trend normal, sigur vitet e kaluara. Unë nuk po du me demantu drejtorën e policisë, mirë po definitivisht ne kemi pasë dhe vitin kalum dorëheqje, mirë po këtë vit kemi dikon rrëth 2-13 dorëheqje vullnetare, që kryesisht janë dorëheqje për shkak të kushteve, apo thënë më shkurt për shkak të një pagë jo të dinitetshme, të një pagë që nuk i mbulon shpenzimet elementare për familjen e një zyrtari policor. Prandaj, deri në këtë kohë nuk kemi ndo një fluks të dorëheqjeve, edhe pse nuk mund të themi se janë pak 2-13 dorëheqje për këtë periudhë kohore, por është krahasuar me vitin e kaluar, është e njëjta, mirë po, ndoshta kjo pritja se po bëhet mirë, po në realitet, në rast se vazhdohet me kushtet e njëjta në policinë e Kosovës, definitivisht unë dyshoj, e kam friken se do të kemi fluks të dorëheqjeve më shumë, në këtë periudhe ndoshta të pranverës e hershme, apo gjatë tërë vitit. Prandaj, unë e thashë dhe dje të ministri që vetëmja preventivë për parandalimin e dorëheqjeve është përmirësimi i kushteve dhe mirësjenjes në policinë e Kosovës për kunder atyre investimeve që janë bërë vazhdimisht. Një detaj tjetër rrëth një kërkese që ne kemi pas transportin e policisë Kosovës, të cilët të gjithat azyrtarë policorë që dheri me ta një utojnë largë nga puna, dheri në vendbanimin e tyre, gjithë që ka qenë edhe si shka si disa dorëheqjeve, kanë udhëtuar me veturat e veta dhe kjo është një kostë e shpenzimeve që mandej nga paga nuk mbetë e jasgjë. Dhe neve u informuam edhe nga ministri po dhe nga drejtori i policisë se është në finalizim një tender për blerjen e disa minibusve që do të bëhet transportit e gjithë atyre që lërgojnë, që udhëtojnë larë nga vendbanimi tyre, që edhe kjo është njëra ndër kërkesat që kemi pas në jesit sindikat. Dhe mëhanë, më një për mbledjet përgjithshme mund të themi se ka lëvizje pozitive, po shpresojmë, unë jam pak me një farë motivi apo me një farë vullneti pak më të mirë, sepse po shihet se ka disa lëvizje pozitive, e vetëmi qëllim është që të përmirësohet
kushtet dhe mirëqenien e policisë së Kosovës, po është edhe një diçka shumë më madhore, që të ruhet kjo strukturë e policisë së Kosovës, sepse vërtet, unë e them me shumë përgjithësi, se jemi policia më profesionale, jo vetëm në rajon, po edhe me gjerë, këtë e kemi dëshmuar dhe po e dëshmojmë me punë të përditshme, që po bëhet, qofshin ato aksionet që bëhen publike, e qofshin edhe shumë të tjera që nuk bëhen publike, gjatë hetimeve të ndryshme dhe gjatë goditjeve të ndryshme të grupeve kriminale të organizuara, prandaj vërtet meritojmë më shumë, edhe po shpresojmë se jemi në një rrugë të mbarë dhe jemi në një drejtim të mirë, atë që meritojmë, e them shumë, me përgjithësi që policia e Kosovës meriton shumë më shumë. E qartë, zotë Zeqiri, shkaku edhe i kohës e limituar, përshpesoj që si do që tjetë dhe gjatë tëre minutave ni edhe e shtjeluam edhe nga të reguat se pas ka lëvizje, edhe ka shpres për policinë e Kosovës që do të realizohen edhe gjithë këto kërkesat të set vazhdimisht i keni kërkuar gjatë këtëre muajve të kaluar, që përshpesoj që ashtu do tjetë dhe do realizohen shumë shpres. Faleminderit juve shumë për kohën, ishte me të vërtet mirësi. Faleminderit shumë për interesimin. Mirë njohës ju jemi për këtë që po e bëni për policinë e Kosovës. Pa tjetër, policia e Kosovës, policia jone, dhe siguron që ne jemi sigurisht do të ditë këtë që është me të vërtetë në atë.